أظن بين عمل عليه الصلاة والسلام عزيز غازي الإمام النسائي نديمة عمل اليوم والليلة جداشتو غازي الإمام البزاري جداشتو غازي الإمام الطبراني بيهاقي وتتين غادي يتارد مسلمان هذا حديث نكا السكسور شيخ الباني رحمه الله تعالى فات اكام دجور ومير الإنسان قد اكام دجور بين عمل عليه الصلاة والسلام من صلى علي من أمتي صلاة مخلصا من قلبه كثن عليه الصلاة والسلام كشم چون مو صلوات صلى الله عليه وسلم ده وي برادزن ما ماده چه من تابن روبي پس ادوريمه وفارزه ده ذكرت الله اش صلواته e që është i kritik për këtë neve që shumë pak i qojmë salavat për nga mberi salat sëllim dhe zëllirish mund është të nditën me thanë qështu Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kema sallajte ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim inneke hamidun majid Allahumme barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kema barakte ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim inneke hamidun majid kjo dhikr dhikr nga më të mira dhikrë mi që salavat për nga mberi salat sëllim e pak ta për tëne, nëse në mundëson Allahu Gjellarë dhe të flasim në një liber të veçan, të Kadhi Iyadit, rahimahullahu ta'ala, i cilë ka shu një liber të madh, bi hukukil Mustafa, e shifa bi hukukil Mustafa, shërimi i zemrës me haqët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na, aja njuf mi haqët e lezën, njëra nga haqët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mi që salavat e shumë, Nëso me dhanë sallallahu aleyhi sallim Allahume salli ve sallim Ve barik ala Muhammedin aleyhi sallallahu aleyhi sallam A disë sabere qejtë dhe zërë fiton njëri u njëtë Dhe njëra prej qelseve të dijes Kanë dhanë djetarë është me që Salavatëm i pengamberin sallallahu aleyhi Ve sallim Eruna zot Jo më bosi ata Të cilët kur përmenet pengamberin sallam Thënë ka thonë pengamberi Edhe shumë Që e kiti pengamberin Ma tjetër është me dhanë sallallahu aleyhi sallim Për me ngrit Tjetarë ka thonë, zbanë sahabën me përmenë, pa thonë, radiallahu anhu. Se, më më kazu që, qësi aj, ajo është sahabë, radiallahu anhu. Andaj, shikoni për këtë hadith, ka thonë, alejhi salatu wassalam, ka thonë, kushëm qënë salavat e muë, prej umetit tim, një salavat, sincerisht nga zemra e vetë. Sincerisht nga zemra e vetë. Sallallahu aleyhi biha, ashra salavatim. Allahu ja këthen atina, duke ja dërguar 10 salavate. Dhe kjo vëzër është njëra nga dobi që ka Ibn Qayyim al-Juzeyri ka dëshuar në libër Jalalul Afham për salavatet mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam. Që njeriu kur thot Allahumma salli ala Muhammedin, Allahu 10 herë thot, Allahu 10 herë thot salavatet qofshin mbi ty 10 herë. Ti një herë thu Allahumma shud. A do të thonë vëzër Allahumma të përmend veç emrin me ta përmendur se sa e madh është. Para më Allahu në at Madhështi të ti Mbi arshin e ti Me të përmen emrin Kushirje ti edhe une me të përmen emrin Dhe mundësia për me të përmen emrin Shumë është e tjesht dhe zërë Por është risk për Allah Mi që salavat e pejgamberi sallallahu Aleyhi sallam Ka thënë aleyhi sallatë e selam Wa rafa'ahu biha ashra dhe rajatin Dhe ja shton Allahu pozitët e ti në gjennet Nga 10 Nga 10 Wa ketebe lehu biha ashra hasanatin Dhe për këtë një salavat i ka 10 shpërblime 10 të mira wa maha anhu 10 sayiat dhe ja largon ja fshin Allahu 10 gjunahet që ashka i ka bë. A ka më vlerë se çka thonë Zot? Shiko salavat, 1. 10 herë Allahu të përshëndet. 2. Ti ngrit Allahu 10 shkallë manal xhenet. 3. 10 sevape për çdo salavat dhe 10 gjunahe të fshihen me Këtë salavat Këtë këto me një salavat Po me që të në ditë në dhe zë Po me që të në jetë në salavat Në pengamberin sallallahu alaihi wasallam Andaj i ka thënë sahabijut pengamberin sallallahu alaihi wasallam Që salavat e Allah të japë përgjigje Në mësë zdimu lut Që salavat e mi muhe Allah të japë këtë që ke pas mu lut Edhe ato që ka zdimu lut Të japë Allah u gjelle Gjelle fi ula Këtë këto dhe zë me qka fitohet kjo Me sinqeritet nga se ka thënë hadith Mukhlisan min qalbihi Nuk qonë si salavatet dërvishave Të spit na Apo i ka lidhë në qaf Muhammed e salam Jo kështu Salavate për një me Salavate me dashnin dhe sunetet atina E jo sunetin me urrejt E këne unë e buqet salavate Po bojna ziqër na Jo njërë parën dhikër me krije Këtha ju rrugës për nga meri salazellem Jo dërvish lokit Ato bankë që buqet salavate Po shuqet salavate Të livris krijat në thonë këtana Si të shmendur Allah në lukë Andaj sufizmi Allah zërë është vëllë që mendurije Sufizmi
sufizmi bashkëkor, jo sufizmi selefit. Nëse të selefit ka pas sufi i cili e ka urrejt dunjajën. E sot të sufi që ka bajnë, dhe zër, gjeni ba, i qesin dur, qështu, hajde pëthëm. Dhe me, shak i dinarin zër, hajde pëthëm muhe. Se? Se që partit në kalzoj për nga mësram, se që qështu ka mendohë. Misakin, dërvisha. Andaj, jo këtë salavat. Salavat i cili e ban sunniju, i cili e ndjek për nga mele, salat shëllem. I cili i kalët zemra me e ban, i sunet që së mënët me e ban. E pak ta o vezrat të sunetet që së një ban, më të djek zemra, pëse së më bebaj. E pak ta o kjo.